Ministri Jashtëm dhe zyrtar i lartë në BDI Bujar Osmani gjatë një tubimi partiak të integristëve në Çajir të Shkupit paralajmëroi se për disa muaj Maqedonia e Veriut do të ketë kryeministin e parë shqiptar. VMRO DPMN-ja konsideron se kryeministri shqiptar do të jetë vazhdimsi e kapjes së institucioneve nga BDI-ja. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga u bëri thirrje të gjitha partive politike që me konsensus të miratojnë kodin e ri zgjedhor. Loga tha se nisma e tij është që partitë politike të ulen në një tavolinë me qëllim të hartohet një model sipas të cilit do të veprohet në drejtim të përgatitjes së një kodi të ri zgjedhor. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen e ka ftuar të martën Kosovën dhe Serbinë që të shfrytëzojnë propozimin e Bashkimit Evropian për të normalizuar marrëdhëniet. Ajo pret që nga të dy vendet të shfrytëzojnë rastin në takimet e radhës, ashtu që të japin kontribut për stabilitetin e rajonit. Pas borës përmbytjet kanë përfshirë pjesën veriore dhe qendrore të Kalifornisë, më shumë se 30 milion njerëz janë në paralajmërim pasi nivelet e lumeve po rriten në mënyrë të frikshme. Mirëmbrëma zonja dhe zotri, po takohemi për edicionin qendror të lajmeve këtu në Klan Maqedoni. Aktualizohet tema e kryeministrit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Edhe pse viti 2023 nuk është vit zgjedhor, Bujar Osmani nga BDI-ja paralajmëroi se pas disa muajve vendi do të ketë kryeministrin shqiptar. Kanë aguar nga opozitarja VMRO DPMN, sipas tyre kryeministri shqiptar do të jetë vazhdimi i kapjes së institucioneve nga BDI-ja. Ministri jashtëm dhe zyrtar i lartë në BDI, Bujar Osmani, gjatë një tubimi partiak të integristëve në Çajir të Shkupit, paralajmëroi se për disa muaj Maqedonia e Veriut do të ketë kryeministrin e parë shqiptar. Në fakt, kjo është deklarata e parë një zyrtari të qeverisë, ku paralajmërohen zgjedhje për këtë vit. Fillojmë prej presidentit shtetit i cili është konsenzual dhe udhëheq ushtrin me vulë e cila është në gjuhën shqipe. Sot kemi parlament që 6 vitet e fundit udhëhiqet në Shqip. Jo flitet në Shqip, udhëhiqet në Shqip. Në fakt kemi 3 parlamente në rajon të cilat tani udhëhiqen në Shqip. Kemi qeveri në cilën për disa muaj e presim kryeministrin e parë shqiptar. Nuk pritej shumë që për temën e kryeministrit shqiptar të vinë reagimet e para. VMRO DPMN-ja konsideron se kryeministri shqiptar do të jetë vazhdimi i kapjes së institucioneve nga BDI-ja, të cilës, siç thon edhe faktori ndërkombëtar, i ka vlerësuar si të korruptuar. Privremen premier në kogo duhi, më gjibroj me secite, pret dhe vësmenat... Kryeministri përkoshëm, të cilin BDI-ja përja numron muajt para se të largohet. Ska autoritet as në shtete, as nga ministrat në qeveri. Kryeministrin që e paralajmëron Osmani është vazhdimi procesit të BDI-izmit të institucioneve, që nga bashkësia ndërkombëtare janë vlerësuar si të korruptuara. Marveshja për kryeministër shqiptar u arriti midis liderit të atëhershëm të LSDM-s Zoran Zaevi dhe liderit të BDI-s Sali Ahmeti, para zgjedhjeve parlamentare të vitit 2020. Ata u dakorduan që në 100 ditët e fundit të qeverisë, kryeministri të jetë shqiptar, edhe pse mbeti e paqartë nëse ky do të jetë kryeministri teknik konform marveshjes së përfshinës ose kryeministri shqiptar do të jetë 6 muaj para zgjedhjeve. Ministri i ri i drejtësisë Krenar Loga ka aktualizuar çështjen e kodit të ri zgjedhor. Në konferencën për reforma në rregullativën zgjedhore në organizim të Institutit Kombëtar Demokratik, Loga u ka bërë thirrje partive politike që me konsenzus të miratohen rregullat e reja zgjedhore. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga u bëri thirrje të gjitha partive politike që me konsensus të miratojnë kodin e ri zgjedhor gjatë konferences së reformat zgjedhore në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të cilën e organizoi Instituti Nacional Demokratik. Loga tha se nisma e tij është që partitë politike të ulen në një tavolinë të njëjtë me qëllim që të hartohet një model sipas të cilit do të veprohet në drejtim të përgatitjes së një kodi të ri zgjedhor dhe të arrihet konsensus për çështjet e përcaktuara të cilat kanë konotacion politik, sepse kjo, siç tha ai, është edhe rekomandimi dhënë nga Komisioni Venecias. A na duhet kjo reformë? Përgjigja është po. Kodi zgjedhor duhet të hinë në fuqi të paktën 6 muaj para zgjedhjeve, që institucionet të mund të përgatiten pa vështirësi të zbatojnë ndryshimet. Në raportin e fundit për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, misioni i posaçëm i vlerësimit të zgjedhjeve i ODIHR bëri të qartë se ka ende një sër çështjes në kornizën ligjore për zgjedhjet që duhet të zgjidhen. Kodi zgjedhor duhet të rishikohet në mënyrë gjithëpërfshirëse, që të mund të harmonizohet brenda kornizës dhe me ligjet e tjera përkatëse, në përputhje me objektivat e OSBE-s, detyrimet ndërkombëtare dhe praktikat e mira.
Ai shtoj se Ministria Drejtësisë është në proces të formimit të një grupi pune për të gjetur zgjidhjen më të mirë të mundur. Qëllimi im i qartë është që kodi zgjedhor të jetë i përgatitur para zgjedhjeve të ardhshme, ndërsa nëpërmjet të një procesi gjithëpërfshirës të garantohet siguria juridike me atë që do të dëgjojnë mendimet nga të gjitha partitë politike. Prandaj, i ftoj të gjitha partitë politike që me konsensus të miratojmë kodin zgjedhor dhe të përcaktojmë rregulla zgjedhore. Apeloj VMRO DPMN-n si parti më e madhe opozitare të kontribuojë dhe të nominojë anëtar të saj në grupin punues. Jam i pajtimit që kryetari i grupit punues të jetë propozimi i tyre. Përpjekje për ndryshimin e kodit zgjedhor ka pasur edhe më herët, madje ishin formuar edhe grupe të punës për tejkalimin e dallimeve partiake dhe arritje në një konsensusi të gjerë, megjithatë deri më tani nuk është arritur një gjë e tillë. Partitë e vogla kërkojnë që vendi të kalojë në një njësi zgjedhore, gjë që do t'u jepte shansin edhe atyre për të konkuruar dhe për të thyer monopolin e partive të mëdha. Aktualisht, Maqedonia e Veriut është e ndarë në 6 njësi zgjedhore, të cilat zgjedhin nga 20 deputet secila. Në një intervistë ekskluzive për Klan Maqedoni, Peter Stano, zëdhënës i shefit të diplomacisë europiane Josep Borrell, tregon pse u zgjodh Ohri si vend takimi për raundin e 18 marsit midis kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Ai ka lënë të kuptohet se qeveria e Maqedonisë së Veriut me zemërgjërsi ka pranuar organizimin e këtij takimi. For the European Union it is always very important to make sure that there is a Për Bashkimin Evropian është e rëndësishme të sigurohet një vazhdimsi e shpejtë e dialogut dhe të ruhet momentumi. Ne patëm një takim shumë të mirë më 27 shkurt me kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić, të cilët ranë dakord në parim mbi propozimin e BE-s, duke konsideruar se nuk ishte më e nevojshme të diskutohej ky propozim. Ata gjithashtu ranë dakord për të diskutuar zbatimin e urdhërohyesit të këtij propozimi në raundin e ardhshëm. Kjo është e rëndësishme sepse kur ka një propozim nevojitet të dihet se si duhet zbatuar ai, pra ka një urdhërohyes me afate kohore të qarta. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian do të jetë në Tiranë dhe Shkup në fundjavë. Nga ana tjetër kemi një takim të ministrave të jashtëm të BE-s në datën 20 dhe samit evropian më 23 dhe 24 mars në Bruksel. Duke qenë se dialogu ka qenë pjesë e vazhdueshme angazhimit tonë për rajonin, ne kombinuam arsyet politike dhe afatet kohore dhe rezultoi se zgjedhja më e mirë ishte që takimi për dialogun të zhvillohet në Ohër. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ofroi me zemërgjërsi organizimin e këtij takimi dhe përfaqësuesi i lartë Borrell vendosi të shfrytëzojë këtë oportunitet dhe të ftojë kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić në Ohër. Për takimin e 18 marsit në Ohër ka folur edhe kreu i BDI-s Ali Ahmeti. Sipas Ahmetit, në rast të një marrëveshje me spaleve nuk duhet të përsëritet rasti i shtetit të Bosnjë dhe Hercegovinës. Këto komenta Ahmeti i bëri në fshatin Selsë të Tetovës, ku u shënua manifestimi tradicional pranvera e dinjitetit për nder të rënëve në luftën e vitit 2001 në malësinë e Tetovës. Po bëhen hapat e fundit drejt edhe pajtimit. Ne inkurajojmë autoritetet e Kosovës, kryeministrin, kryetar kuvendi e president, parlamentar e opozitar, që me 18 mars në Ohër merret vendimi i qëndrueshëm e i drejt që përfundimisht Kosova të hyjë në rrugën e pakthim pas drejt integrimit në strukturat botërore si OKB, NATO dhe Bashkimin Evropian. Ne inkurajojmë autoritetet, kryeministër, president, që pa hezitim të vendosin për të ardhmen e Kosovës dhe ne na kanë pas. Por, apelojmë gjithashtu të komunitetin ndërkombëtar, të ndërmjetësuesit për këtë marrëveshje të pajtimit. Mos ndodh rasti i Bosnës, ku Bosnja është një shtet jo funksional dhe shembull i keq. Prandaj çdo zgjidhje që do arrihet me 18 mars në Ohër të jetë në shërbim të zgjidhjes
të paces së qëndrushme dhe në pajtueshmëri të plot në autoritetet e Kosovës si përfaqësues legjitim të mira e mira sakrificave. Edhe presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, e ka ftuar të martën Kosovën dhe Serbinë që të shfrytëzojnë propozimin e Bashkimit Europian për të normalizuar marrëdhëniet. Ajo pret nga dy vende që të zhvillojnë rastin në takimin e radhës, ashtu që të japin kontribut për stabilitetin e rajonit. Në prag të takimit të 18 marsit në Ohër është rritur edhe presioni ndërkombëtar ndaj Kosovës për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, e ka ftuar Kosovën dhe Serbinë që ta shfrytëzojnë propozimin e Bashkimit Evropian për të normalizuar marrëdhëniet. Kemi një plan të Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Mendoj se ai përbën një rast për të dyja palët që ta shfrytëzojnë monumentin, sepse normalizimi është kyç për sigurinë, stabilitetin dhe prosperitetin e rajonit. Emisari BE-s për dialogun Miroslav Lajçak nga Beogradi ka thënë se nëse nuk ka asociacion, nuk ka marrëveshje. Asociacioni i komunave serbe duhet të formohet. Nëse nuk ka asociacion, nuk ka marrëveshje. Qëllimi është të kërkojmë një situatë favorshme dhe të hapim derën europiane. Deklaratave të Lajçakut i është kundërpërgjigjur kryeministri Albin Kurti, i cili ndonë se ka shfaqur shpresën për arritje në marrëveshjes, ka lënë të nënkuptohet se negociatat për planin e zbatimit mund të vazhdojnë. Ne dim qëndrimin e Serbisë, mirë po unë duhet që t'i referohem asaj që farimi marrëvesh, dhe atë keni mundur ta lezoni që të gjithë. Ndërkaq plani i zbatimit duhet të negociohet në Ohër e mbase jo vetëm në Ohër. Unë jam optimist, mirë po tash se a do të ketë sukses, a nuk do të ketë sukses, ju e dini shumë mirë që nuk varet vetëm prej meje. Presidentja Vjosa Osmani ka thënë se Kosova refuzon gjithçka që rrezikon mënyrën e funksionimit të sistemit demokratik. Nuk kemi pritje të mëdha nga ana e Serbisë, megjithatë shpresa ime është që komuniteti ndërkombëtar do të fokusohet me një presion në raport me Serbinë në mënyrë që të bindet edhe Serbia, që data 18 mars, pra takimi që do të ngjan në Ohër, është një momentum jashtëzakonisht i rëndësishëm në procesin e dialogut, në mënyrë që nëpërmjet kësaj marrëveshje së bashku me një plan zbatimi, të zgjidhen shumë çështje të cilat pastaj edhe hapin rrugën drejt njohjes reciproke. Për dakordimin e Kosovës dhe Serbisë më 27 shkurt për përmbajtjen e planit evropian, ajo tha se neni 7 i saj është konsensioni që ka pranuar Kosova e që ka të bëjë me kishat ortodokse serbe dhe vetë menaxhimin e komunitetit serb në Kosovë. Për dakordimin e Kosovës dhe Serbisë më 27 shkurt për përmbajtjen e planit evropian, ajo tha se neni 7 i saj është konsensioni që ka pranuar Kosova e që ka të bëjë me kishat ortodokse serbe dhe vetë menaxhimin e komunitetit serb në Kosovë. Por pavarësisht gjithë këtyre thirrjeve dhe deklaratave, i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun mes Serbisë dhe Kosovës Miroslav Lajçak, si duket, ka dështuar në misionin e fundit për të bindur palët që të firmosin në Ohër marrëveshjen bazë. Shëbat ka ndërhyrë menjëherë duke dërguar në Beograd ndërmjetësuesin e tyre Gabriel Escobar. Misioni disa ditori ndërmjetësit evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak, fillimisht në Prishtinë dhe orë të fundit në Beograd, ka dështuar. Hezitimi Albin Kurtit për të themeluar menjëherë bashkinë e komunave serbe me kompetenca ekzekutive nuk i ka dhënë shumë dorë Lajçak për të bindur palën serbe për lëshimet e tjera në kuadrin të planit franco-gjerman. Në këtë situatë as pak entuziaste, për takimin e paralajmëruar mes palëve të shtunë në Ohër, ka ndërhyrë diplomacia amerikane, duke dërguar në Beograd ndërmjetësin Gabriel Escobar. Vučić dhe Escobar do takohen pas ditën e së mërkurës, në orën 15 në selinë e presidencës serbe. Lajçak i tha Radio Televizionit Serb se nëse nuk ka reflektim nga pala kosovare për themelimin e bashkisë së komunave serbe, nuk do të ketë marrëveshje finale. Duke qetësuar presidentin Vučić, Lajçak tha se nëse serbët e shikojnë me kujdes propozimin e Bashkimit Evropian, aty flitet për normalizim të marrëdhënieve dhe jo për një lloj kapitullimi. Qëllimi, tha Lajçak, nuk është që dikush të fitojë apo të humbas, por të krijohet një situatë favorshme dhe të hapet dera evropiane për të dyja palët.
Eci me zhvillimet e tjera nga vendi, zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi paralajmëroi ngrirje të produkteve ushqimore nga 16 marsi. Ai paralajmëroi masa ndëshkuese për të gjithë ata që do të shkelin ligjin. Përveç ngrirjes së çmimit të bukës, nga kjo javë do të hyjnë në fuqi masat e reja për ngrirje të produkteve ushqimore. Këtë njoftojmë brëm zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi në emisionin Klan Debat. Bytyçi shtoi se bëhen të gjitha analizat dhe po ndërmerren masat për të përballur me krizën ekonomike. Që nga data 16 hyn në fuqi ngrirja e çmimeve për cilat produkta? Produkteve të çumshit dhe brumrave. Pastaj mendoj që gjatë kësaj jave do kemi diskutim për ngrirje eventualisht të çmimeve të produkteve tjera që hynë në produkte bazë ushqimore, por akoma jemi duke bë analizat e fundit. Ai apeloi që të merren masa për të gjithë që do të shkelin ligjin. Pras Komisionin për mbrojtjen e konkurrencës që në bazë të ingerencave ligjore që ta verifikon një gjë të tillë dhe nëse dëshmohet një gjë të tillë të merr masa në bazë të ligjit ashtu siç e parashikon ligji. Të gjithë të sillen siç u ka hije, me moral dhe etik në kohë krize, porositi zëvendës kryeministri Fatmir Bytyçi, duke u drejtuar në veçanti kompanive dhe partive politike, sipas tij qeveria nuk do të lëshojë pe në lidhje me ngrirjen e çmimeve. Për vrasjen e të riu 16 vjeçar në dhjetor të vitit të kaluar, gjykata e Tetovës shqiptoi dënim prej 10 vitesh burg për të akuzuarën 17 vjeçare nga fshati i Rogle. Më 22 dhjetor të vitit 2022, policia ka gjetur trupin e pajetët një djali 16 vjeçar nga Novosella e komunës së Zhelinës në lumin Shkubin, afër vendit të quajtur Banjat e Tetovës. 17 vjeçaria tashmë e dënuar ishte arrestuar më njëherë të nesërmen pas gjetjes së trupit të 16 vjeçarit. Sipas nenit 123, paragrafi 2, pika 1 e kodit penal, akti për të cilin është dënuar 17 vjeçarja, cilësohet si vrasje në mënyrë brutale. Tashmë 10 ditë nuk ka gjumë të 26 vjeçarit Samuel Konstantinovski që ishte zhdukur në fillim të këtij muaji. Prokuroria u ka caktuar para burgim prej 30 ditëve, dy personave të dyshuar se janë të implikuar në rrëmbimin e të rriut. Gjykata penale ka pranuar propozimin e prokurorisë dhe u ka caktuar para burgim prej 30 ditëve, dy personave të dyshuar se janë të implikuar në rrëmbimin e Samuel Konstantinovskit, nipit e Lube Boshkovskit. Dy shkupianët para 3 ditëve ishin arrestuar, kurse prokuroria dhe zyrtarisht hapi hetimet për këtë rast. Më 3 mars kanë marrë pjesë në veprime për rrëmbimin e një personi në Kiselavot. Të dyshuarit janë të moshës 25 dhe 30 vjeç dhe paraprakisht janë mbajtur për bisedë të shkurtër prej 48 orëve me qëllim të sigurimit të dëshmive. Paraburgimi kërkohet për shkak të dyshimeve se mund të arratisen, të shkatërojnë dëshmi dhe të ndikojnë ndaj dëshmitarëve. Ndryshe tashmë 10 ditë nuk ka gjurmë të 26 vjeçarit Samuel Konstantinovski, që ishte zhdukur në fillim të këtij muaj. Rastin në policie ka denonsuar vëllai i tij 32 vjeçari MK, kurse në evidencën e MPP-s thuhet se më 4 mars në orën 8 ka denoncim për të riun që është larguar nga shtëpia dhe nuk është parë nga askush. Mediat maqedonase kanë njoftuar se ai është rrëmbyer, kurse këtë e konfirmoi edhe prokuroria që ka nisur procedurë kundër dy personave. Mediat maqedonase shkruajnë se jo zyrtarisht, makina Opel me të cilën shërëmbier i riu është djegur. Samuel Konstantinovski është djali i vëllait të Violeta Boshkovskës, bashkëshortës së ish-ministrit të brendshëm Lube Boshkovski. Qytetarët janë të pakënaqur nga efikasiteti i institucioneve, kështu thonë rezultatet e Institutit për Hulumtime Sociologjike dhe Politiko-Juridike. Qytetarët nuk janë të kënaqur nga sistemi politik në vend. Gjithësisht, ata janë të revoltuar nga mos efikasiteti institucioneve dhe nga demokracia në vend. Këtë ka treguar hulumtimi Institutit për Kërkime Sociologjike dhe Politiko-Juridike gjatë ankesës sociale evropiane të realizuar për herë të parë në vendin tonë. Të dhënat fillestare tregojnë se nuk qëndrojmë mirë sa i përket sistemit politik, në efikasitetin e institucioneve, pjesëmarrja e qytetarëve në politik, paknaësia e qytetarëve dhe demokracia dhe proceset demokratike, por ka edhe indikator të tjerë që na krahasojnë me shtetet evropiane, dhe të dhënat nuk janë aq të këqija.
Prezantimi Institutit për kërkime sociologjike përfshiu rezultate për pjesëmarrjen e qytetarëve në proceset politike, qëndrimin ndaj sistemit demokratik, integrimin evropian, ndryshimet klimatike, orientimet ideologjike, vlerësimin e qytetarëve për institucionet demokratike, ballafaqimin me pandeminë COVID-19, diskriminimin, migrimet, përdorimin e internetit dhe kontaktet sociale-digitale dhe shkalla e vlerave njerëzore. Ulumtimi është kryer në fund të vitit 2021 dhe fillim të vitit 2022 nga Instituti për Kërkime Sociologjike dhe Politiko-Juridike, ku janë realizuar anketa në teren prej 1436 personave. Në gjysmëfinalen e Kupës së Maqedonisë së Veriut në futboll, më 5 prill do të përballen Shkëndija Makedonia Gjorçe Petrov dhe Struga Trim Lum Sileksi. Në hapësirat e FFM-s u hodh shorti për ndeshjet e gjysmëfinales së Kupës së Maqedonisë së Veriut në futboll. Në vazot ishin emrat e 4 skuadrave nga Liga e Parë e Futbollit, si Shkëndija, Struga Trim Lum, Makedonia Gjorçe Petrov dhe Sileksi. Në bazë të shortit në gjysmëfinale do të përballen Shkëndija Makedonia Gjorçe Petrov dhe Struga Trim Lum Sileksi. Kujtojmë se edhe në këtë fazë të eliminimeve luhet vetëm një ndeshje dhe nëse nuk ka fitues pas 90 minutave lojë, atëherë kalohet në ekzekutimin e penaltive. Ka gjysmë finalistët, vetëm Struga Trim Lum nuk ka fituar kupën. Sileksi ka fituar 3 herë kupën e Maqedonisë më 1994, 1997 dhe 2021. Makedonia Gjorçe Petrov ka 2 tituj, 2006 dhe 2022, sikurse edhe Shkëndija që ka fituar kupën më 2016 dhe 2018. Dy ndeshjet e gjysmë finales do të zhvillohen më 5 prill. Finalja e madhe pritet të zhvillohet në javën e 3 të majit. Tu është fundi i lajmeve, unë ju falenderoj për vëmendjen, bardhë të shihemi sërish në orën 22, deri atëherë bashkë miru pafshim.